Pikë që do doja komentin tuaj, për herë të parë përgjysmohet koha e shoqërimit në komisariat, nga 10 orë që është në vetëm 5 orë. Kjo bëhet për kufizim në maksimum të rasteve të abuzimit të mundshëm me të shoqëruarin. Në kuadër të avancimit të në drejtim të antarësimit të Bashkimit Evropian, është kërkuar dhe ndryshimet legjislacionit shqiptar në gjitha strukturat. Dhe kjo nuk përfshin as policinë e shtetit. Pra, është marrë dhe mendim në këtë drejtim që të parafrohet pak a shumë në këtë drejtim. Dhe mbajtja për 10 orë një personi i cili nuk ka akuzë, nuk ka prova dhe është në një farë mënyrë është burgosje. Dhe në këtë mënyrë është bërë që të menaxhohet më mirë koha dhe të ketë policia do të ketë për detyrë që brenda këtij harku kohor prej 5 orësh të përfundojë verifikimi dhe nëse nuk arsyetohet arrestimi duhet liruar. Po sepse supozohet që ke bërë një ndalim në flagrancë. Po. Dhe ti duhet për 5 orë duhet të mbyllësh gjitha këto dhe të japësh drejtim ose ta ndalosh ose ta lësh lirë. Aktualisht një person i arrestuar mbahet 10 orë? Qëndron 10 orë në komisariat. Derisa të bëhet ky verifikim. Derisa bëhen verifikimet të gjitha. Por përderisa edhe koha e punës është 8 orë, pse duhet ta marrësh 10 orë një person? Me qartë. Pra, është një kohë shumë gjatë e qëndrimit në komisariat dhe është një gjë pozitive. Zoti Basha, më sa e keni parë projekt ligjin, cila pika ju do t'i vlerësoni si pozitive, që janë të nevojshme, nëse ka sipas jush? Ka disa gjëra që janë të nevojshme, por nuk japin zgjidhje përfundimtare. Janë 17 kapitull të cilët janë prekur këtu, por flasin për psikologun, një gjë që unë kam ngritur dhe është në goxha me interes. Flasin këtu thotë do t'i ofrojmë psikolog punojësve të policisë në momentin që ai ta ketë nevojshme këtë. Po kush nga punojësit e policisë apo kush nga qytetarët kur është në pikën që i duhet një psikolog e mendon dhe e kërkon të gjë? Asnjë. Nevoja për psikolog në strukturat, sidomos në strukturat e policisë, është 24 orë. Sepse janë struktura të cilët janë gjatë gjithë kohës në presion, janë gjatë gjithë kohës në aktivitet me krimin, me problematika, me vrasje, me rrahje, me dhunë fizike, psikologjike, me kërcënime, dhe e kanë të nevojshme në çdo komisariat të kenë psikolog. Dhe nuk mund ta zgjidhësh këtë gjë duke ju thënë që do keni psikolog kur ta kërkoni. Pra është një mungesë. Pjesa tjetër është tek hierarkia dhe te çështja e gradave, ku shkrihen gjitha gradat e rolit bazë, bëhen inspektor. Për mu hum atë dëshirën për karrierë, nuk ka karrierë më në trupën policore, nuk po flasim për gradat e larta, pastaj edhe gradat madhore, këtë është tjetër gjë, ka mundësi dhe ka karrierë, por aty nuk ka më. Është parë domethënë që të motivohen nëpërmjet pozicioneve, por më shumë unë e shoh këtë sepse ne kemi gati 9000 punojës, të cilët do mbajnë gradën inspektor. Dhe e shoh më shumë si një kleçk për ta përdorur këtë, sesa për domethënë momenti që ti nuk i bindesh apo nuk i duhesh, ai të largon të ulë në një pozicion dytësor sepse nuk e ka më këtë pengesën e gradës. Kur në momentin që ai do të favorizojë siç ishin këto për të çuar Manol të burr, i çon Manol të burr. Kur si duan, i ul më poshtë. Pra, është më shumë një vegël për ta komanduar sesa një vegël e cila motivon dhe i shërben hierarkisë së policisë. Mirë, unë ju falenderoj shumë, zoti Basha, sigurisht janë 17 kapitull të këtij projekt ligji që nuk mjafton të kjo hapësirë televizive për të diskutuar dhe për të analizuar, me gjitha të në vjetë përgjithshme në prekëm disa prej tyre. Unë falenderoj për kohën, pavarësisht se sinqerisht është një ligjë shumë i rëndësishëm, sepse kjo nuk prek vetëm jetën edhe verbnarin e punojës të policisë, po kjo shkon drejt për drejt të jeta e qytetarëve dhe të jeta e jonë. Pra e gjitha kjo reflekton tek qytetarët. Kështu që sa më të mirë të kemi policët, sa më të trajnuar të kemi policët, sa më të paguar të kemi policët, sa më të pavarur të kemi policët, aq më e sigurt është jeta e qytetarëve. Nëse i kapim policët dhe i bëjmë pjesë të strukturave politike, pjesë të strukturave të bandave dhe të krimit, aq më e pasigurt është jeta jonë. Ju falenderoj shumë për intervistën dhe ne do të qëndrojmë te ky projekt ligj në foltoren e kuvendit. Në këtë moment e ka marrë fjalën ministri i Brendshëm Tauland Balla. E dëgjojmë.